אליף בצצה, ג'י פחה, דל דל רוזה, סין שין סון נור, דו, זו, אין חיים ואוף כפלה, מימנון הוואו, אליף בצצה, ג'י פחה, דל... אסלאמו עליכום ורחמתוללהי וברקתוהו. Të ndëruar shikues, mirë se po takohemi së bashku për të vazhduar rrugëtimin ton në mësimin e shkronjave të Kur'anit të ndershëm. Për sot do të mësojmë një shkronjë të re e që është shkronja F. Emri i saj i plot është Faun. Shkronja F, kur që ndron e vetme, ka këtë formë. Shkronja F, kur qëndron e vetme, ka këtë formë. Në gjanë me shkronja në V, por shkronja V, për fundeke, kësisoje. Ndërsa, kjo vazhdon tutje dhe mbryllet kështu. Shkronja F, në të shqiptuar, është identike me shkronjën F të gjuhës shqipe. Qa do të thëtë, nuk ka nëjë veqëri apo nëjë cilësi që e bënë me u dalu prej sajna. Fë arabisht, fë shqip. E vetme ishte ajo. E fillimit ka këtë formë. Pika lartë. Shkronja fë e mesit ka këtë formë. Dhe shkronja fë e fundit ka këtë formë. Kuptoni? E ngjashme me shkronjën F të vetme, përveç se ka vizën lidhse që tregon se ajo lidhet nga ana e saj e gjatë. Vazhdojmë tutje. Shkronja F kur është me fetha, në të gjitha rastet ajo duhet lexohet Fe. Shkronja F. Kur është me kesra. Në të gjitha rastet, ajo duhet të lexohet Fi. Shkurt, Fi. Po. Shkronja F. Kur është me dhamme, në të gjitha format e sajna, ku ndodhët ajo në fjallë, duhet të lexohet fu. Qëfar kemi përmend tek çdo shkronjë? Detyrimisht shkurt. Detyrimisht, pra duhet të jetë shkurt. Vazhdojmë tutje? Shkronja F. Kur është me tenvinin N. Si bëta? Fen. Forma saj e vetme. A mundet me qenë? Mundet. A mundet me qenë shkronja F me të nvinin N në formën e saj të fillimit? Po. Po, mundet me qenë. E a mundet me qenë në formën e saj të mesit? Po. Mundet me qenë. E në formën e saj të fundit? Po, mundet me qenë edhe në formën e saj të fundit, por e një kishë me qenë që të dyja, realisht, me qenë zakonisht. Shkronja F, kur ka të nvinin in, si bëhet? Fin. Fin. A mundet me ardhë forma e saj e vetme në të nvinin in? Po, mundet. E a mundet me ardhë forma e saj e fillimit me të nvinin in? Jo, asësi nuk mundet me ardhë e asë forma e saj e mesit, por se ajo duhet të jetë detyrimisht ajo e fundit, ose ndonjëherë e vetme bukushëm. Shkronja F, kur ka të nvinin un. Në cilat forma na vije ajo? Na vije në dy forma. Në formën e vetme dhe formën e fundit, kurse në formën e fillimit dhe të mesit, asësi nuk mund të vijë. Pikërisht, pse? Për arsye se, tek çdo shkronje kemi përmend, tenvini nuk vije asnjëherë në fillim të fjalës,
e as në mes të fjales, por a i vije detyrimisht në fund të soj. Kemi të kjarë, direktor? Po. Vazhdojmë tutje? Po. Shkruaj një fë. E vokalizuar me dhamme, e fillimit. Dhe pasoj, në vije vavi, i pa vokalizuar dhe pa as një shej që e bën atë të ledzuhet. Në kryohet, vokali i gjatë u, i cile vije, do më thonë, në shkronjen f. Dhe atë du të ledzojmë f. F. Bukur shumë, sa dy takte. Shkronja f. E vokalizuar me kesra dhe pasoj në vije shkronja j. Pa, e pa vokalizuar dhe pa as një shenjë që e bën atë të ledzohet, merë këtë formë. Edhe duhet të ledzojmë fi të gjatë, apo? Shkronja f, ashtu sa dy takte. E vokalizuar me fetha dhe ngjitur me të në vije elifi, pa as një shenjë, merë këtë formë. Po, po, dhe më thonë, ne formën vokalin e gjatë, a, dhe bëjmë, fa, m? Fa, qa është kjo? Detyrimisht gjatë. Detyrimisht e bëjmë? Por duhet gjatër sa dy takte. Sa dy takte. Bukur. Sa e në dy takte? Sa, dhe më thonë, ose sa dy shkronja të vokalizuara. Sa thu dyherë fe, fe, thu fa, ose fi, ose fu. E kemi të qarë dhe këtu? Vazhdojmë tutje. Shkronja f. Kur vije me sukun. Në fillim, nuk mundet me qenë sukuni, pra ndaj, e mbojmë një elif me fetha. Si duhet ta lexojmë këtë? F, apo? Jo. Po si? F. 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 Jo. Natyrshëm F. Detyrimisht shkurt. F. Jo. Të shkurt është edhe kjo. F. Domethënë nuk lejohet të bëhet zgjatje në të. Shofim shkronja F kur ka të shtidin. Po marrim këtë shembull. Mundet të shkruhet edhe kështu, por mundet të shkruhet edhe kështu. Bra. Çfarë kemi përmend? Të shtidhin nuk vjen në shkronjën e parë, por ai vjen në mes ose në fund. Po, zakonisht dhe më thonë. Edhe, kur vjen këtu, kërkon të lidhët nga ana e djathtë e tij. Me një fjalë, kërkon të lidhë nga uja. Dhe si bëhet kësisoj? Uffin. Uffin. Qëndrojmë pak në shkronjë. Qëndrojmë pak në shkronjë, por se ky qëndrim kemi përmend, nuk guxon të ndërpritet. Me bë uffin, jo. Por do ta bëjmë uffin. Pa shkëput shqiptimin, pa shkëput fjalën. Uffin. Uffin. Shumë bukur. Jemi të kjarë dhe këtu? Po. Uffin. E marim shembullin kur shkronja F është e lidhur me shkronjat e tjera për të na dhonë fjallën. Me qëfar duhet të fillojmë? Me shkronjën e fillimit. Pra ndaj ka marë emrin e fillimit. Shkronje e fillimit. Për të vazhduar, duhet të vazhdoj me formën e mesit. E mesit. Po, bravo. Për të përfunduar, duhet të përdorim formën e fundit. Bukur shumë. E vokalizojmë me fetha, këtu me kesra, këtu me dhamme. Dhamme. Si e lexojmë? Fe, fi, fu, a? Detyrimisht. Shkurt. Në më thonë, dë të lexojmë shkurt. Fe, fi, fu. Në regull. Nida.
Për me formu vokalin e gjatë u, në shkronjën F, si kurse edhe në shkronjat e tjera, qëfar në duhet? Shkronja duhet të jetë e vokalizuar me, me dame, me u, dhe, dame pasoj, dhe pasoj duhet të vi shkronja V, e pa vokalizuar dhe pas një shenj, atëherë formot vokali u, që lexohet fu. Shumë bukur. Enis, na të regon për... Kesa. Me kesa, ashtë. Për vokalin e gjatë i. Për vokalin e gjatë i, pasaj dhe të vije shkronja je, e cila... Së pari, së pari për me, shkronja fë, du të vokalizuar me kesra. Kesra, dhe pasaj dhe të vije shkronja je, që dhe të zgjatër dy takte. Je, a lejot me pos në ishej që ledzohet? Jo, pa... E vetme, dhe ne këtë formë që si duhet të lexojmë? Fi... Fi bukur shumë. Gëzim, ne e përmend se si formohet vokali gjatë A në shkronjën F? Kur vjen shkronja F me fetha, pasoj vjen e lefi pa... Pa vokalizuar, është të fërbuat... Fa, në këtë rast, a gjatë. Mësë arëni, kjo është më zakonshmja. Por ne kemi përmend të vokali i gjatë, a. Ajo mund të bët edhe me wow, edhe mund të bët edhe me ja. Varësisht, a ka fetha, a ka dhamme. Po e zëmë, në gjashë me këtë. A ka kesra, a ka fetha, me ja. Por kjo është më e zakonshmja. Bukur shumë. Amar, kur shkronja F, ka sukun, nuk muna me ledzu të vetme, nuk muna me fillu ledzimin për e atë, atëhem, ka diqka parasana për arsye se sukun nuk vjen fillim, atëherë se bëjmë ledzimin? F. Me këtë rast F. Nuk lejot të zgjasim dhe nuk lejot të kryojmë një tingull, si kurse tingull i gjusë shqipe E. Bukur shumë. Minire, kur ka të shtid, ne tregon që të procedur? Për shambull duhet të jetë dame, shkru... Në s'ka në cje, neve përna interesant të shtidje. Në përna interesant të vokon. Tek të shtidje duhet të lezër shkruen së pori, pas taj tek të shtidje të ndolemi, si zakone, si zakone... Si zakone... Na të shumë. Na të shumë. Por ajo ndole, a lejohet me pos shkëputje? Nuk liju të me pos shkëputje për shumë me bo ufën, se për duhet të bë ufën, ta pasta i vardoj me ledzimin shkruja si, e tjera. Ufën, pa ndërpreje, ufën, onë po e bëj ma kadal e ma gjatë që me pos ju ma të letë për me kuptu. Ufën, bukur shumë. Dhe krejt në fund, Albana të lutëm, ne e përmend se si lidhet shkronja F në fjallë. Me qëfar do të fillojmë, si të gjithaf? Të fillimit. Me qëka të fillim? Me shkronjën F të fillimit? Të fillimit, pastaj për të vazhduar duhet me shkronjën F të mesit. Bukur. Dhe për ta përfunduar duhet me shkronjën e fundit, që le duhet fe, fi, fu, shkurt. Bukur, shumë. Ka diçka të paqartë në lidhje me shkronjën F? Jo. A mujna me fillu edhe me ledzu? Po. Amar, ne ledzën reshtën e partë të lutën? Fe, fi, fu. S'ki nevoj, fe, shlirë, së kënë gjurë shqipe, fe, fi, fu. Ashtu? Fi, fe, fu. Bukur? Fu, fe, fi. Bukur? F. Ashtu? If. If. Bravo, Amar, shumë bukur. Enis? Ufën. Bukur. Fe, lemme. Masha Allah. Fihe. Bukur. Ferro. Bukur. Ke, be, den. Masha Allah. Shumë bukur. Nida? Ne, ke, ro. Bukur. Ne, sën. Masha Allah. Fe, se, den. Bukur shumë. Fe, mën. Bukur. Fihe. Masha Allah. Gëzim? Ze, fi, R. Bukur. Fe, hu, we. Feu. Zun. Bukur. Fe, hi, me. Seu, fe. Masha Allah. Albana?
Ke, fe, ra. Bukur. Ke, fir. Se, fe, ra. Ju, se, fir, ru. Ju, se, se, fi, ru. Bukur. Fik, ra, tun. Maşa Allah, bukur şum. Enes? Fe, mun. Se, ve, hun. Se, fi, ne, tun. Te, ve, fe, hı. Fe, se, dun. Bukur, maşa Allah. Nida? Reis ne fundet? Fe, ke, he, tun. Fe, beşer. Ko, fu, wen. Mun, ke, ren. Fe, he, de. Maşa Allah. Şun bukur. Shumë bukur nxënësa, gjithë masha Allah. Të ndërruar shikues, kjo ishte e tëra në lidhje me shkronjën F. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.